Kryeministri Edi Rama u shpre se tashmë procesi integrimit në bashkimin e Europian është shumë kompleks, por i pakthyeshëm në një të njëtën ko, por duhet zhidhur në i kryuar nga vetoja e Bulgarisë. E shumë mirë që Franca, Gjermania, Holanda dhe gjithë janë absolutisht gati për të ulur si BE në konferencën e parë ndër qeveritare me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut për të nisur formalisht procesin e gjatë të negociatave, por duhet zgjidhur i krijuar nga vetoja e Bullgarisë. Unë e falenderoj mikun tim Mark për kontributin e tij personal me komunikimin me palën bullgare, sikur edhe të tjerët që po bëjnë të gjitha përpjekje që të afrojnë pozicionin e Bullgarisë drejt zgjedhjes maksimale dhe mundësisht të zgjidhin këtë çështje për para se sa të mblidhet këshilli europian në dhjetor, deklaroi Edi Rama, kryeminist i Shqipërisë. Në vit e njëjtë është dhe kryeministri i Holandës, i cili konfirmoi gjithashtu se për të nisur zyrtarisht konferencën e parë ndërqeveritare, është thelpsore që të zgjidhim bllokimin nga ana e Bullgarisë. Jam i lumtur që ishim në gjendje të hedhim hapin e parë në procesin e ndarësimit në BE, po është e drejtë që për të nisur zyrtarisht konferencën e parë ndërqeveritare, është thelbësore që të zgjidhim bllokimin nga ana e Bullgarisë. Shpresoj që ta bëjmë këtë do të vizitoj Macedonin e Veriut, do tjetë e drejt, ju keni bërë aqë shumë përparim në shumë qështje dhe kjo është arsueja pëse ne bjem dhe tashmë të filojmë zyrtarisht këto negociata, thamar krute e Kryeministri Holandës.